Ankthi dhe paniku kanë pushtuar përfaqësuesen suedeze për gjendjen e Christopher Olsson mes fushorin e Midtjylland, i formuar në Akademinë e Arsenalit. Sipas asaj që publikohet në një komunikat të kombëtare suedeze të futbollit, Olsson, 28 vjeçar, ditët e kaluara pësoi një kolaps në shtëpinë e tij, duke u dërguar në spital në Danimark ku ndodhet në terapi intensive. Futbollistit i është vënë një respirator për ta ndihmuar në marrjen e oksigjenit, ndërkohë që klubi Midtjylland bën të ditur se Olsson ushtrua në spital pas një sëmundje në duke akute që lidhej me trurin dhe ju kërkon medias dhe tifozve të respektojnë privatësinë e futbollistit dhe të familjes së tij. Vlen të kujtohet që Suedia që tashmë do të ketë në pankin Jon Dahl Tomasson në 25 mars në Friends Arena të Stockholmit, do të luajë një ndeshje miqësore me kombëtaren shqiptare.